shpresoj që ju ka pëlqyë dhe keni ndjerë mallëngjimin për atë këngë që u shfaq tani. Ilirion tregove që ndjenja ka qenë ekstremë e mirë atë kohë. Çka ka ndodhur prapa skena në atë koncert? Ka ndodhur shumë sene. Tregojnë atë disa prej tyne. Nejse, mos i hymë thash e theme vetash me tregu. Çka po, ndigjo, djemë të Elitës 5 janë për post muzicianë shumë të mirë, edhe djemë shumë të mirë, janë edhe shumë të qëruj humorista. Më thonë, unë e di që edhe gjatë provave, edhe koncerti, edhe mas koncerti, unë e komajtë në të kohën barkur me dorë, e lotë në kanë shku, se janë shumë djemë me humor. Edhe djemë më sta përsëris, tashti që janë shumë djemë të mirë, edhe në kanë trajtu shumë mirë, si shoqe, si edhe kemi kalu shumë mirë. Në thomë prapa skenat, ma ne i ka pas edhe sa në kështu, thashe teme, po suhim atë. Një rast që më ka bo shumë për shtypje, në thomë ka qenë që unë normalisht të qenë në skenë, nuk e disha, ish një fanse e qmendu në Elitës, e cila kishte këtyja, edhe i ka thyë dure kom, e kom një gjuhë kështu me ambuna. Ajo ka qenë një vajzë bjondin, me sa më kujtot se im kom shumë e vogël atë në atë koncert. Edhe kur në momentin që e kanë këndu Elita 5 kanë këndu atë të vdes, ajo ka ronë nga tribunat e shikuzve atje dhe është të rëzun tokë, dhe ka ardha më vlonta me nëzi që e kanë zirë sigurim. Këto janë skena si të koncerteve tyjeve të Hollywoodit, mëse i mësë thamë, fanset që mendur në që i thujnë dur të kontë për këngëtarët e preferumë, po besoj që ka, dhe Elita vazhdo në të ketë, besoj, unë e shonë Tiranë, kur vinë, kanë shumë, pritën shumë mirë. Oke, Ilirion, t'i këthejmë pak planeve për t'ardhmen. Qëka e kënë mendë me bo tash, a ju kështë këthy prapë muzikës, me vazhdo me këndim? Nështëta kisha menu ka dalë ka dalë me bo një album, ndështëta me këngët vjetra qytetare. Diçka që unë e kom qef, po të përpunume normalisht me aranjmane ma moderne, po këngët vjetra që edhe sot e kësa i ditë e ndigjohen për gjitha generatave, se isha dhe tritë që i din i këndojnë, nështëta diçka tilë kisha me punu. Po ka dalë ka dalë për qef, jo për me ungutë. Me për të kalin du të vazhdojnë të mirë një ande. Diri sa të ketë që kush më ri, po. Shpresojmë që kjo kam vazhdu edhe shumë ko. Po, besoj, diri të ashti jemi shumë mirë, kemi shumë shikus, është në top listat e emisioneve ma të ndjekuna, vazhdojnë investimi edhe prej topit, do më tonë që kemi një përkras shumë të fort, top channelin, edhe po besoj që vazhdojmë. Po, edhe kur të marron portokallia, del një tjetër, kështu që del një tjetër. Ilirion, ne kisha për në vill intervjistën, veç nëse ku marru me të pyjt diqka, edhe për fund nëse ka mundësi, po të lus, më nëjë këndu një referent në i kongës tonë, ose në i kongë qëfar dhe tjetër, për ata që i ka morë molli me dëgju zonin e Ilirion Alogjës, bosh atash. Jo, po, pa problemi, cilën se po më cilën shumë kongë në fërmenë. Nga, okej, nëj. Mos ju prishni andrat, janë të vegjël shumë. Mos lëndoni nëna, syrin e pa gjumë. Të gjitha dojduroja, ka shtë lumë të urti shikoja. Dhe fëmijët në gjithë globin, anën banë. Të gjitha ndoj duroja, ka shte lumë të urti shikoja, dhe fëmijet në gjithë këllovin, anën banë. Falim deris shumë, ka ko që se këm një këtë kongë. Më kujtu se të folë për fëmit, atër e para që që kërmene është diçka për fëmit. Kër jemi të fëmit, së për përmbili e mëzionin për të abu edhe një pytje, ke pas më doket edhe një CD me një nula, apo qka kanë? Jo, ajo ka qenë... CD-ja është punu prej shoqatës Motra Qiriazi me poezit e Naimit dhe të komponu me mandej poezit në si sonjë dvogla që undurthurshin me aktor që recitonin poezi, ato jënë komponu prej Enis Preshevës edhe Florent Boshnjakut dhe jënë aqë të bukra sa besoj që dhe me u zhvillu si kang do kishin qenë shumë të bukra. Atërë këtë të ashe mëllim, si onin të qka për fund? Unë jurë juve njerë si Ziko Company,
gjithat mirat edhe suksese, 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 ashtu si që keni qenë gjithë këto vjetë. Faleminderit shumë, edhe ty urojmë shumë suksese edhe në vazhdim. Faleminderit, faleminderit edhe për ftesën, edhe ishte një befasi e këndshme. Okej, unë do na mbylli këtë intervistën tonë me Iliriana Logja Bashën, një këngëtare e cila ka këndu shumë më herët. Tash ka pauzu pak, por megjithatë shpresojmë që do të kthehet prapë në skenë.